Poate veni sistem mereu stricte. Și continui tu, ai ta ngrëm zërin dhe të dalim e pozicion. Është hetuar njëkohësisht nga prokuroria e përgjithshme. Në vitin 92 është ndjekur penalisht dhe dënuar nga gjykatat e Shqipërisë. Është më rëndësi që duke ju përshtatur dhe temës për cilën ne flasim sot dhe për cilën ju duhet t'ju falenderojmë, është me interes që të ndaj vetëm një aspekt. Unë do doja ta quaja më tepër transparenca në sistemin e drejtësisë, që e cila përfshin dhe emrimin ose edhe shkarkimet e gjyqtarëve apo prokurorëve. Flasim për sistemin më të rëndësishëm në një sistem demokratik, e drejtësia. Unë po jap vetëm një shembull. Kemi bërë një kërkesë për informacion tek gjykata e lartë dhe i kemi kërkuar shpenzimet në bazë të buxhetit vitit 2009 dhe përgjigja, do thoja, është më shumë se qesharake. Na janë përgjigjur që për kërkesën, na janë përgjigjur që buxhetin e gjykatës lartë e miraton Kuvendi i Republikës Shqipërisë, kështu që për këtë kërkesë drejtoi unë Kuvendit të Republikës Shqipërisë. Pra, ajo çfarë besoj dhe mendoj unë që ne duhet kërkojmë më shumë, është transparenca, jo vetëm e sistemi drejtësis, por e çdo institucioni. Për fatë mirë, mbas 20 vjetësh, besoj se kuadri ligjor për të kërkuar transparencë ndaj institucioneve tona, në këtë rast institucioneve të drejtësis, është i kompletuar. Prandaj, unë them që duhet të kërkojmë më shumë transparencë. Duhet ngrejmë zërin për transparencë ndaj institucioneve tona. Duhet bërë tavolinat rumbullakta, aksione të shoqërisë civile, lidhur me transparencën. Për një gjyqtar që është dënuar me vendim punës prerë dhe ka një emërim, për mua duhet të bien sistemat e këmbanat e alarmit. Ka humbur besimin e mënyra se si sot po emërojnë njerëzit në gjyqësor, ka humbur besimin se si sot shkollat private po mbushen me student të juridikut vetëm në kushtet të gjithë të bëjnë gjyqtar. Askush nuk mund të dalë avokat, po të gjithë të dalin gjyqtar, por nëse ne kemi raste të cilët në gjyqësor anashkalohen nga nën kryetari KRD-s apo nga politika, pozita, opozita, apo deputet caktuar, ne mund të jemi të përgjeshëm të i denoncojmë ta. Nëse ne nuk ngrëmë zërin sot në këtë panel, që është një panel i përgjeshëm, që nuk shërben asë një force politike, po është një panel që i shërben zëri civil, unë për këtë qëllim jam. Unë bashkojmë me ju dhe ju mbështes nëse kemi emër konkret. Nëse ne kemi emër të Shashk, që unë të thash fillimisht, unë do eshtë. Nëse ti ke një rast konkret, unë do të mbështes me 300 antar avokat penalist që kanë në gjithë Shqipërinë. Dhe 300 avokat penalist nuk janë pak, nuk janë student, janë avokat. Dhe një ditë që neve do të lëmë gjyqet pa zhvilluar, kundra ti gjyqtarit, që ka një vendim të forës prerë, thash, let jetë miku, shoku klasës, vllai, motra e nënkryetarit KLD-s, unë do të mbroj drejtësinë në emër të këtij populli që ka humbur besimin te drejtësia. Faleminderit. Një pyetje natyrshëm që mund të vi kujdo, mbi edhe mua, mund të them, po a kemi ne një sistem strikt emërimesh në sistemin e drejtësisë, përkatësisht në gjykata, po edhe në gjykata po në prokurori apo në sektorët e tjerë që kanë lidhje me gjykimin?
A kemi një sistem me rregulla strikte për transferimet? A kemi tani, po a kemi pas edhe në kaluarën një proces publik edhe një transparencë e cila ishte bindëse për gjithë publikun sa i përket emërimeve dhe transferimeve në këto vite? A kemi pas ne një proces natyrshëm i cili lidhet me natyrshmërinë e konkurrencës, me konkurrencën mbi vlerat edhe mbi arritjet, mbi rezultatet e çdo gjykatësi? Apo kemi pas një sistem i cili përflitet shumë në publik, se në qason ankandit, ku një gjykatës i gjykatës nivelit parë pagun X shumë parash, mijëra euro, 50.000 euro, flitet në publik, por nuk e di me sa mund të ketë më shumë, mund të ketë më pak. Në herë s'ka hiç, po në herë ka edhe më shumë. Por një vend punë në gjykatën e shkallës së parë, apo i që mirë për gjykatën, për një vend punë në gjykatën e apelit, apo 5.000 euro apo 1 milion euro të një vend punët në gjykatën e lartë. Këto, ne nuk kemi fakte konkrete, sepse njëherë për njëherë, ne nuk kemi atributin e fuqisë hetimit, apo fuqisë institucionale të hetimit edhe të mbledhjes fakteve. Po kemi një perceptim, një opinion publik, i cili i përflet këto shifra, edhe ne në popull kemi një shprehje shumë të bukur, që unë mund ta them dialekt, po do ta them në gjuhë letrare. Thuhet, ku ka zë, nuk është pa gjë. E do thonë në gjuhë letrare, ku ka zë, nuk është pa gjë. Edhe do thotë se ku ka tym, ka edhe zjarr. Kështu që për një rëndësi ka të ta kthjellojmë sistemin, edhe ta ndërtojmë një sistem i cili bazohet mbi rregulla strikte edhe mbi transparencë. Tavolina jonë nuk ka asnjë fuqi tjetër përveç se është propozuese, po faktikisht unë besoj se ka fuqi më të madhe sot për sot se sa gjitha tavolinat e tjera, sepse tavolinat e tjera janë marrë me thjesht përqasje ankimesh edhe me ankesa apo thjesht me konstatime, po ne nuk jemi thjesht nivelin konstatime, po synojmë edhe të propozojmë edhe të jemi sa më konstruktivë, në njërë që ato që kanë fuqin vendim marse ti marrin këto opinionet tona apo këto ide tona apo këto sugjerime tona dhe pastaj ti shndrojnë në ligje e në vendime të cilat ti jenë korrigjuese. Jo vetëm korrigjuese, po edhe paraanaluese për problemet apo problematikat që do dalin në të ardhmen. Kemi pas tavolinat rrumullakte që janë marrë kryesisht me zvarritjet e çështjeve gjyqësore, kemi pas tavolinat rrumullakte që janë marrë me heqjen e imunitetit. Ka shumë lidhje, është një lidhje zinxhire problematikave. Nuk është vetëm kjo problematikë, nuk është vetëm emërimi, po besoj se për këto vite unë besoj se ka qenë burimi kryesor i korrupsionit në sistemin e drejtësisë. Burimi kryesor i degenerimit edhe i degradimit edhe i denaturimit të sistemin e drejtësisë. Sepse nëse nuk do kishim pas gjithë këto problematika në emërime, ndoshta edhe imuniteti sot nuk do ishte ndonjë problem i jashtëzakonshëm. Po duke pas këtë lloj lidhje zinxhirit, problematikën prej të emërimit, prej të ankandit të emërimit, deri pastaj mos majtja përgjithësi apo pa përgjithshmëria apo mungesa verifikueshmërisë të atyre që ushtrojnë funksionin në sistemin e drejtësisë, në sistemin gjyqësor, kemi sot këtë lloj niveli të degradimit të sistemit drejtësisë, cili besoj se mund t'jeti korrigjueshëm, do t'jeti korrigjueshëm, po nëse ne nuk i prekim një nga një problematikat në sistem, nuk do kisha pasif se zakonisht në Shqipëri kjo fenomeni i mos mbajtjes qëndrim është karakteristik për këtë individ, grup shoqëror, organizatat ndryshme, sociale, politike, tjera, dhe përqaset
diskutimi vetëm te niveli përgjithshëm edhe nuk jepen fakte konkrete pa emra konkret. Po në këtë moment ne nuk ne intereson edhe nuk kemi interes diskutojmë mbi emra konkret. Neve ne intereson të diskutojmë mbi një sistem të ri, i cili nuk është jashtëzakonisht i ri, është funksional në vende të tjera të Evropës. Po një sistem i cili funksionoi edhe të jetë transparente, të jetë i verifikueshëm. Nëse dikush ka ne propozim se si ne mund ta bëjmë sa më të verifikueshëm këtë procesin e emrimeve, edhe të edhe transferimit, është e rëndësishme të transferimit. Apo të përzgjedhjes personelit apo të rekrutimit të personelit në gjykata apo në krye sistemin e drejtësisë, them se do kishim fut në shina shumë pozitive tavolinën rrumullakët. Pastaj nëse do merreshim me X emra konkret, dalim sigur po bëjmë një gjyqë dhe gjyqet nuk dum ti mbi vendosemi gjykatave. Gjykatat kanë punën e vet, ato organet e jetësisë të prokurorisë kanë punën e vet. Ne jemi një grup personash cilëve na ka bashku vullneti propozues më tepër. Faleminderit. Nuk ka dini asnjë se si bëhet ky vlerësim i gjyqtar. Për shkak të gjykatës ka së parë. Ne jemi avokat dhe nuk dim se këto gjyqtar si janë vlerësuar. Për sa i përket aftësive profesionale të punës të kryer prej tyre. Ktu janë vlerësim shumë mirë i paaft. Vlerësimi i paaft. Dhe ç'është bërë me këto vlerësime? Nëse ne nuk kena parë si ndryshim në gjykatën shkallës parë, ose të dim që ky gjyqtar lvizi ose u preshtua nga si gjyqtar, u largua nga gjyqësori për arsye paaftësi, ne nuk dim fare. Ato gjyqtarë që kanë qenë për 20 vjet, 30 vjet, ato gjyqtar janë. Dhe ato gjyqtar do vazhdojnë të jenë po prapë. Ne jemi dëshmitar të asaj që politika sot është biznesi më frutdhënës. Dhe deformimi nuk vjen nga vullneti i gjyqtarëve. Ne shpesh e mendojmë që sistemi i drejtësisë burimi i tëra të këqijave. Jo, nuk mendoj që sistemi i drejtësisë është burimi i tëra të këqijave. Unë mendoj që është mënyra e funksionimit të sistemit të vlerës dhe antivlerës dhe mënyra se si ato menaxhohen nga personat përgjegjës. Unë besoj që ne jemi shumë të qartë pse nuk ka gjyqtar në burg, po sepse ka politikanë në burg. Po pse nuk krijojnë politikanë në burg, sepse gjithë sistemi është ndotur në mënyrë të tillë që të mos politika të mos dëmtohet nga gjyqësori, dhe përpasoj gjyqësori nuk dëmtohet nga politika. Pra e gjithë sistemi interesave, i vlerave dhe antivlerave, qarkullon në vullnetin politik të vendimarrjes. Kështu që nuk mendoj që çështja është aq e thjeshtë që ne mund të bëjmë. Unë kam shumë besim tek shoqëria civile, tek monitorimet, tek insistimet, tek tjera tjera për të ndikuar sa do pak dhe për të reduktuar këto lloj fenomenesh. Por, më në fundit, raporti i interesave është i lidhur me menaxhimin e vlerave që ne marrim, në mënyrën se si organizohen zgjedhjet, në mënyrën se si zgjidhen politikanët, në mënyrën se si ushtrohet politika në vend, dhe në mënyrat nga më të në detajet nga më të holësishme që çojmë përsëri tek raporti i interesave dhe i forcave. Kështu që edhe sistemi gjyqësor, sistemi së drejtës është një produkt i kësaj shoqërie, i këtyre standardeve që gjendën rëndon në të gjithë sektorët. Për sa kohë politika është biznesi më fitimprurës, që fillon nga emrimet e një rojet, një portieri deri aty ku shkojnë, sigurisht që gjyqtarët nuk mund të bëjnë përjashtim nga i tërë sistemi menaxhimit të këtyre vlerave. Faleminderit.